100 pemë të reja të llojit selviu shtuan segmentit të unazës së madhe në Tiranë. Kryebashkiaku Erjon Veliaj e cilësoi si një augur të mirë që në fund të sezonit të mbjelljeve të thyet rekordi i 100.000 pemëve të reja. Po mbjellim 100 selvi nga secila anë e autostradës, zona e Thaukut, dhe besoj që deri në fund të këtij sezoni mbjelljeve ne do kemi markuar të gjitha të segment që quhet pylli orbital. Jam i bindur që në 2018 ne do ta kapim rekordin ton të 100.000 pemëve në gjithë territorin e Tiranës. Kryebashkiaku përsëriti thirrjen drejtuar qytetarëve e bizneseve të kontribuojnë për një qytet të gjelbër duke dhuruar pemë. Ne kemi bërë një sfidë gjithë qytetarëve të Tiranës për çdo ditëlindje, për çdo ceremoni, për çdo përkujtim, të dhurojnë një pemë ose një stol. Kështu secili lë gjurmën e vet në qytet.